Ushtarët Ukrainas në vijën lindore të frontit po presin ardhin e municioneve, ata thonë se që një nga përdorues të artilleris të punoj normalisht u duen të pakte 100 bomba në dit. Aktualisht ata kanë rreth 20 të tillë. Franca ka deklaruar se do dërgoj 78.000 të artilleria për të plotësuar nevojat e tyre. Ukraina si nevojitet të çdo mjet për të smbrapsur Rusin. Një fije shpresë vjen nga industria e vogël të cilën qeveria po e financon me rreth 1.4 miliard dollar për ta zhvilluar. Mungesa e fuqisë punëtore, por edhe burokracia janë problemet kryesore në Ukrainë. Ukraina si thonë se Europa duhet të mbush vakumin nëse nuk do që lufta të arrijë atje. Nëse dorëzimi i artilerisë vijon me këtë hap, atëherë të tjera vende duhet të përgatiten për luftë. Të tjera vende do të duhet të ngrenë llogore dhe të shohin djemtë të vdesin në luftë, kanë theksuar në këtë reagim.